Përputha në pa dyshim është një nga arisit më të përfullura që prej fillimit të programit. Nuk ka të madhe të vogël që mos nuk e ndjek të paktën të ketë dëgjuar për të. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Autoria e programit Përputhen, Olca Muhameti, së fundi ka dhe një lajmë shumë të mirë për të gjithë dashamirësit e këti programi dashurie, ku ka lajmëruar se do të nisë në shtator tërsisht e ndryshuar. E me anë të një pytësuri të bërë disa orë më parë, Olca ka treguar se së shpejti duhet të presim prej saj një program bomb, të cilit i ka zbuluar dhe titullin që është Kepi i Tundimeve. Autoria nuk ka zgjedhur të zbulojë ndonjë detaj tjetër, duke treguar se do të thotë gjithçka në emisionin Goca dhe Gra, ditën e nesërme. Nuk dihet nëse Kepi i Tundimeve do të jetë version i ri i Përputhen apo një projekt i ri nga autoria. Megjithatë na mbetet të prisim se për çfarë do të zbulojë vet Olca.